është qënje me frymë. Kthej nga vetja jote, dhëm të shpirtit, dhëm dora, dhëm këma të vrasun të bie, është qënje me shpirt. A ka shkuar ndonjëherë për shkak Afrodita në një rast, nëse ke informacion, ndonjë fëmijë që mund të ketë ngacmuar ushqim të hedhur? Deri tani jo. Por ushqimi që është bën par dje ke ish ekspozita, jo një fëmijë, po ndoshta edhe 2-3 fëmijë që rrin tufa fëmijë të ndasak që dalin për ushqim, do t'i kishin ngrënë. Se jo ata fëmijë, po dhe unë që e pasha të qoftit, ta shifje për shumë, sa i më të vëjdenë dikun në një tavolinë e gjithë, ta hasht të qoftit, se ishte shumë normal, shumë e pasër. A i ndacak i shkreti, jo vetëm fëmijë, po ka dhe të rritur e ndacak. Qartë. Që mbledhi rrugëve për të ngrënë. Që mund të rrezikojnë edhe. Pra, nuk është se ti helmove vetëm ta që nush, ti do helmoje edhe njerëzit. Pra, unë pretendime, unë i quaj vrasës direkta. Sidomos dhe ky person që kena bodhe i herë ankes për ato me thikë, që ka masakru që nushin me thikë. A i bën prova ke te kafsha, në isër vret njeri unë në rrugë. Shteti duhet marrin masa, duhet ta bëj një shembull, ke një ligj, dënoje.